Cila është çanta më jetëgjatë që ti ke? Ka shumë vite. Gjitha jetëgjata. Sa vite i ke çantat ti, Mjeva? Na trego pak. I kam shumë fiksim çantat. Po mirë, më trego sa vite ke që i ke të njëjtat çanta që i ke ruajtur mirë me fanatizëm. Sa vite mund të shkoj çanta? Mbi 20 vjet kam. Mbi 20 vjet. 20 vjet. 20 vjet. E kemi Ashtu sikurse edhe një çadër që kam që në gjimnaz. E kemi me vete apo I mbaj ca gjëra kështu sepse i kam. Po e pyes për moshën. Ndonjëra prej çantave ajo 20 vjeçare apo jo, s'e ke marrë me vete? Jo, nuk e kam marrë me vete. 20 vite. Wow. Po, jo vetëm jo, janë disa. Janë disa. Disa. Edhe çadra që nga gjimnazi. Njëra është mbi 15, po, kam Ti qenë ke për ankand. Ti nxjerrësh për I kam shumë qejf, në fakt i kam. Çantë nga koha perandorisë romake. Në fakt kam thënë nëpër video që hiqini gjërat e tepërta e kështu, por janë disa aksesor që duhen ruajtur.